Jemi përsëri bashkë në studio për trajtuar tani një temë që në fakt duhet të na prek të gjithve pavarësisht moshës, megjithse do të fokusohemi pak më tepër në këtë target group. Kam kënaqësinë të kem në studio Jon Kolën, koordinator pranë organizatës për te barrierave. Është një organizatë që prej shumë vitesh tashmë operon në vendin ton dhe mundohet pikërisht që të nxisë shpirtin e vullnetarizmit tek të rinjt, po edhe ti përfshi ata në jetën aktive sociale të vendit tonë. Mirë se erdhe Jomi. Mirë se u gjeta. Kënaqësi. Unë do doja në fakt na bëje pak një përmbledhje më të detajuar të punës që organizata për te barrierave kryen në vendin tonë, si është e shtrirë, edhe pastaj dua të kalojmë pak tek pjesa e vullnetarizmit. Fillimisht ne një organizatë që shkruan vitin 2004 me qëllim kryesor mbështetjen e personave që kanë mundësi më të pakta, por duke kaluar vitet pamë që ky target group duhet rritej. Dhe ne sot punojmë me të rinjt në gjithë Shqipërinë, por me ta në nivel lokal, kombëtar, rajonal dhe europian. Meqense jemi edhe pija kombëtare kontakti programet Erasmus Plus dhe European Solidarity Corps të Komisionit Evropian. Pra, nëse një i ri do të donte të përfshihej në një prej këtyre programeve që janë, duhet të thënë, shumë të rëndësishme dhe shumë të mira për të ngritur nivelin e edukimit, mund t'ju kontaktoj ju dhe ju e ndihmoni që ai të, sepse ka një lloj procedure burokratike që dokumente etj. Që duhen plotësuar për Në fakt kemi një ekspertizë shumë të madhe në këtë fushë dhe jo vetëm të rinj, por edhe organizata apo institucionet publike apo private që duan të angazhohen në këtë fushë mund të na kontaktojnë ne dhe ne mund të japim asistencë në lidhje me këto programe që ofrohen për të rinjt. Kur themi të rinjt, flasim për individ nga mosha 15. Për sa i përket programeve Erasmus Plus ose më tepër njërit prej tyre që janë shkëmbimin trinore. Komisioni Evropian përcakton 13 deri në 30. Okay. Por institucionet ndryshme kanë një kategorizim të ndryshëm të moshës, për sa i përket rinisë. Bukur. Gjithsesi, deri në 30 vjeç janë të lirë të t'ju kontaktojnë të gjithë, jo vetëm për të bërë pjesë e programeve Erasmus, por edhe për të dhënë ndihmën e tyre në programet ndryshme që ju keni. Cilat janë ato? Fusha jonë e punës në fakt varion në shumë programe, duke filluar që nga drejtë e njeriu, sërmara sociale, të dreja sociale, vullnetarizmi, punarinore, pra ne jemi të shtrirë, le të themi, në çdo aspekt të jetës së një njeriu që mund të kontribuojë në jetë profesionale dhe personale. Mm-hmm. Ka shumë vite tashmë që ju operoni, do doja, nuk e di sa kohë ke ti që je bashkuar organizatës, po besoj duhet kesh edhe eksperiencën e tërthorë të kolegëve të tu dhe mund të na bësh një të heqësh dy paralele midis periudhës viteve të para të krijimit të organizatës dhe sot. Si sheti të rinjt, sa të informuar janë mbi vullnetarizmin, sa e kanë të gjallë shpirtin e vullnetarizmit, sa janë të gatshëm të ndihmojnë në shoqëri. Në fakt un kam gati një të moshë me organizatën, pasi organizata tashmë është 18 vjet, ndërkohë që un jam 20 vjeç dhe fillimisht kam filluar si vullnetar në organizatë. Sa kohë më parë? Rreth 2 vjet më parë. Dhe meqense edhe angazhimi im u rrit në qasjen vullnetare, stafi vendoste që mua të më akordonte titullin e koordinatorit të projektit. Pra jam pjesë e stafit tashmë prej një viti, që merr projekte lokalisht, kombëtare, evropiane dhe rajonale, siç e thash edhe më parë. Vullnetarizmi të rinjt është një forcë sociale dinamike që duhet ta shfrytëzojmë përpara. Por duke qenë se të rinjt dhe temi janë ai motori shoqërisë që është më aktiv, më dinamik, duhet që këta të jenë pikërisht ai grup shoqëror që duhet ndërmarrë iniciativën për bërë punë vullnetare. Sepse në fund fundit çfarë vullnetarizmi? Është një punë që bëhet për të mirën kolektive. Pra ne nuk mund të mendojmë që kjo e mirë mund të ketë një interes financiar tek ta, por çfarë përfiton komuniteti nga kjo punë? Dhe çfarë asetesh marrim ne nëse angazhohemi vullnetarisht? Dhe si e ke parë rinin shqiptare në këtë drejtim? Rinin shqiptare shoh të motivuar për të angazhuar pasi le të themi edhe fjala është përhapur, se si të tjerët mund të përfitojnë nga këto. Është mungesë informacioni, po thuaj që shpeshherë të rinë ndoshta nuk dinë ku të trokasin nëse duan të kushtojnë një pjesë të kohës së tyre aktiviteteve të vullnetarizmit. Në fakt janë disa faktorë që ndërtohen të mungesa e informacionit, por Shqipëria ka ndikur një traditë që nga le të themi diktatura që
Vëtarizmi konsideroj një gjë shumë e mirë për kohën, por në fakt nuk ishte vëtarizm, mm-hmm. ishte punë detyruar. Mm-hmm. Pasi në rast se nuk aplikoj vëtarizmi, kishte një sankcion mbrapa ti. Ndoshta kjo na kalon pak me pasoja? Kalon me pasoja ndoshta prindrit që më pas i përcjellin tek fëmijët. Mm-hmm. Por mendoj që fëmijët sot, sidomos pjesa e gjimnazit, shohin që kur disa, kur një grup ecën për para se ta, thonë cilat janë këto faktorë që e kanë nxitur këtë individ që të shkoj për para. Dhe del që njëri nga këta faktorë është vullnetarizmi, që asa vullnetare. Pasi ne, duke qenë vullnetar, mund t'im edhe aktivist në të mirë të shoqërisë shqiptare. Si mendon që mund të edukohet, ose nga eksperienca të organizatave si Motra jashtë Shqipërisë, unë di që shpeshherë vullnetarizmi le të themi edukohet që në vitet e para të në shkolla fëmijët merren të kryejnë punë vullnetare në të mirë të asaj që the ti të komunitetit, jetës në komunitet. Ka le të themi ngjashmëri me mënyrën se si ne e edukojmë vendin ton? Në vendin ton duke qenë se edhe është vend që prej 30 vjetësh etiketohet si me shprehjen jemi në tranzicion, duhet dirë se tranzicioni le themi etik kalon më shumë tek qasja ekonomike që kanë këto. Dhe a kemi përfitim nga vullnetarizmi? Ngjet një pikë pyetje shumë e madhe, pasi nuk kemi përfitim ekonomik. Dhe duhet të ndarë gjithmonë ajo pjesa e interesit personal me interesin kolektiv. Dhe nëse ne brezit të ri i mësojmë vazhdimisht që me rritjen e këtij interesi kolektiv përfitojmë ne personalisht, atëherë këtu është ndryshimi, cilin ne duhet ta Të ja u shpjegoj mirë këtë, që duke bërë mirë për komunitetin, do kemi një feedback të një ndoshta me fjalë më të thjeshta, që të bëhet më kuptueshme, por mendoj që ky është thelbi. Sepse kolektivisht përfitojmë gjithë, individualisht përfiton vetëm një person. Dhe sot interesi individual shihet vetëm në qasjen financiare, dhe jo më tepër se kaq. Vullnetarizmi nuk është vetëm për të rinjt, besoj. Ju jeni të fokusuar te ky target group, po ashtu sikur sa e the ti, në çastin që bën një vepër të mirë, ajo pastaj i kthehet edhe komunitetit. Çfarë keni bërë konkretisht? Nëse keni le të themi histori suksesi në këtë drejtim, konkrete që të shkojmë te ajo që duhet i bindim njerëzit pra që ka një përfitim edhe individual tek puna që bëhet. Kuptoj. Si të thash pak më përpara që ne jemi dhe pikë kontakti programin European Solidarity Corps që konsiston në të bëjë deri në një vit vullnetarizëm për shqiptarët që duan të ikin në një vend BE-s për ta bërë këtë gjë dhe për europianët që duan të vinë këtu për ta bërë këtë gjë. Dhe ne kemi patur mbi 200 vullnetar të huaj europian që kanë ardhur këtu për të punuar punë vullnetare. Dhe ka qenë rast i suksesshëm dhe jo vetëm në organizatën tonë, por edhe në partneritet me shkolla të ndryshme apo organizata të tjera që aplikojnë këtë situatë. Përfitojnë kredite si u shpërblehet puna vullnetare? Komisioni Evropian ka një certifikat që është unifikuar në gjithë Evropën, mm-hmm. që quhet Youth Pass, dhe aty jo vetëm që thuhet që një person ka kryer këtë shërbim vullnetar, por edhe thuhet se çfarë asetesh apo kompetenca është arritur ai pasi ka kryer këtë shërbim vullnetar. Uh-huh. Pra edhe në një rast punësimi në të ardhmen, thuhet se ky person nëpërmjet këtij aktiviteti ka kryer apo ka zhvilluar këto kompetenca. Dhe kjo është një kriter në fakt që edhe një herë jashtë vendit vlerësohet shumë. Pra në dy punëmarrës ose persona që kërkojnë të marrin një vend pune, nëse dikush ka punë vullnetare në CV-n e tij, ka një lloj avantazhi. Në vendin tonë shihet kjo? Shihet, por gjithmonë duhet dalluar edhe nga punëmarrësi, sepse vendi i punës, sipas mendimit tim, duhet të ketë gjithmonë një formë empatie. Dhe vullnetarizmi të arrit këtë gjë. Pra ne nuk mund të jemi empatik nëse nuk mendojmë për tjetrin. Nëse mendojmë vetëm për vete, herë këtu çalon puna edhe në një mjedis pune. Ne njohim vullnetarizmin, njohim punën vullnetare të detyruar, njohim pastaj edhe vullnetarizmin humanitar. Do të thonë mund të jetë një shkallë pak më lartë. Si funksionon në fakt? A është e njëjta gjë? Janë të ngjashme, por puna humanitare konsiston në më shumë kritere se vullnetarizmi. Pra, vullnetarizmi mund ta bëjë çdo kush, dhe është pa kriter moshe, siç thamë, mund ta bëjë një person që fëmijë dhe deri kur është i rritur apo i moshuar.
Dhe pasaj për këtë punës humanitare duhet këtë disa kriteri më të mdhaja. Pra, kompetencash apo? Edhe kompetencash, por në rastin për shembull të dhënës gjakut, duhet të ketë disa kritere për ta dhënë gjakun. Në rastin e një ndihmëse në kohë lufte apo në fatkeqësi natyrore, duhet të ketë disa kompetenca apo aftësi të cilat mund ta ndihmojnë dhe grupin që ka nevojë në këtë rast. Po çfarë ndodh në këtë rast? E bën kurset specializuara, trajnime? Ka institucione apo organizata të ndryshme në shumicën e rasteve ndërkombëtare që asistojnë në këtë proces. Ok, kurse kur thua, kur flet për njërin prej projekteve që unë nuk di ta riprodhoj tani të Komisionit Evropian në Shqipëri për të huaj që duan të bëjnë një eksperiencë këtu ose shqiptarë që duan më pas shkojnë jashtë Shqipërie, ku konsiston puna vullnetare? Puna vullnetare më konsistoi në ndihmëse në një organizatë, në ndoshta një qendër rinore, por nëse qasja, sepse punë humanitare konsiderohet ndoshta ndihma në një azil. Po. Dhe në qofë se një ri mund të vijë mandë të këti programi, a i ndoshta mund të ndihmojë edhe në një azil. Por pra, puna duhet të ketë një theks rinor, jo që ti është quhet humanitare, por me një esenc të punës rinore. E qartë, ju vetë, çfarë lloj kriteresh përzjedhës të keni për të rinë që afrohen, informohen dhe duan të jenë pjesë e organizatës? Ne kemi dy kriteret kryesore që janë dëshira dhe vullneti. Në qofë se një individ i ri ka dëshirë dhe ka vullnet, ne e mikpresim organizatë dhe angazhojmë atë në aktivitet që ai dëshiron të marrë pjesë. Kaq. Këto mjaftojnë për të qenë pjesë organizatës. Më tepër, ka një kohë caktuar javore, ditore që të rinë duhet i kushtojnë organizatës apo si është e gjitha e organizuar? Kjo varet në sa kohë të lirë ka individi për të përkushtuar organizatës dhe sa dëshirë ka i për të angazhuar. Pasi dhe puna në organizatë është pak komplekse, sepse shoqëria civile është komplekse. Është një sektor që ka shumë ngjyra, herë ka shumë punë, herë ka pak, por ka nevojë për pak normalizim të një individi krahas natyrës që ka sektorin. Ti the ke 2 vite që i bashkuar? Si vullnetar dhe 1 vit si pjesë e stafit. Çfarë të ka nxitur personalisht të kërkosh në këtë drejtim? Edhe çfarë të ka mbajtur aty? Pa ka qenë një bindje imja e hershme që ndryshimi nuk vjen individualisht, por vjen kolektivisht. Nuk mund të mendoj unë ndryshe në mënyrë që ndryshon shoqërinë. Dhe angazhimi në një organizat ta jep këtë mundësi. Sepse nëse janë një grup personash me frymë të njëjtë për të bërë ndryshim, atëherë ky ndryshim vjen më lehtësisht sesa në mënyrë individuale. Dhe kjo është akoma arsyeja pse mban. Dhe për më tepër që shoh që në këtë fushë ka lëvizje. Pra gjërat kanë filluar të ndryshojnë, angazhimi është më i madh, fryma që të rinë i qasen këtij sektori është më e mirë, më pozitive. Prandaj pse mos punojmë që ta bëjmë akoma më të mirë. Dhe gjithmonë them dhe për pjesën e programeve Erasmus që të rinë të ikin në Europë, nuk është thjesht çështja që të rinë të ikin në Europë, është që të ikin në Europë dhe ta sjellin Europën këtu për ta bërë Shqipërinë evropiane. Ti e ke bërë këtë eksperiencë vet? Për sa i përket çmimeve rinore të trajnimeve, kam marr pjesë në mbi 15 tilla dhe e kuptoj që jo vetëm unë jam zhvilluar, por edhe ajo çka u manifestoi në punë organizat ka një vlerë më të madhe për sa i përket asaj që ne duam të arrijmë si institucion. Po vetë rekruton? Unë bashkëmoshatar, të rinj, koleg, nuk e di. Edhe çfarë u thua? Pra nëse dikush është duke të të ndjekur tani dhe mund të ndjehet i ngacmuar, i kuriozuar nga ajo që duke thënë. Çfarë i thua ti për ta bindur ose për t'ja bërë më të bukur? Fjala rekrutim është pak fjalë e rëndë, po që jo nuk është e rëndë nëse përdoret në kontekstin e vullnetarizmit. Të rekrutosh njerëz që pastaj të ndihmojnë shoqërisë është prapë mirë. Por rekrutim përdoret edhe në luftë. Po, e di. Do ta dim. Edhe në parti. Unë i sugjeroj çdo të riu që ka disa dëshira, ka disa objektiva dhe ka disa synime për ta bërë Shqipërinë fillimisht një vend më të mirë, të angazhohet dhe të japë kontributin e tij në çfarëdo lloj sensi. Por gjithmonë mos dorëzohet, sepse ka shumë persona që e nisin iniciativën, por nuk e shkojnë deri në fund. Dhe çesi nuk është ta nisësh, por ta çosh deri në fund. Atë që të qëndrosh. Mirë, kam edhe një pyetje të fundit. Në fakt, meqense the që jeni të shtrirë në të gjithë Shqipërinë, do doja nëse ke vënë re ku janë më empatik të rinjt në vendin tonë, në
Në cilat zona? Në qytetet më dha, në zona ndoshta më të largëta, më të harruara, në thonjësa? Kjo varet dhe nga mentaliteti që ka. Sidomos globalizimi çdo gjëje ka sjell që dhe empatia të jetë pak më e pakët, pasi e shohin më shumë pjesën personale, se çfarë intereson atyre. Por ne në fakt së fundmi kemi ndërtuar një aplikacion që quhet Mobile Volunteering. Është një projekt që është zbatuar nga ana jonë, por mbështetur nga Kongresi Nërkombëtar dhe Bashkia Tiranë Kuadrët, titullit Tiranë Kryqëzimi Evropian i Rinisë për vitin 2022. Dhe kjo aplikacion sjell në një mënyrë digjitale një bashkim të individëve për ata që duan të kontribuojnë vullnetarisht me ato organizata apo ato institucione që ofrojnë këto lloj mundësish. Ky aplikacion është i gjenshëm në sistemet iOS dhe Android, pra nuk ka rëndësi çfarë le të themi aparatit celular ju keni, çdo njeri mund të logohet dhe të kërkojë mundësi vullnetare. Pra nuk ka rëndësi nëse jeni në Shkodër, Tiranë apo në çfarë mentaliteti jeni rritur, mund të logoheni, mund të bëheni pjesë dhe ndryshoni qasjen që ju keni ndaj këtyre mundësive. Po s'na dhe përgjigjen ku jemi më empatik. Kjo përgjigje do donte një emision tjetër me ndoshta një analizë më të detajuar. Një analizë pak më detajuar, pasi është çështje pak antropologjike për sa i përket Shqipërisë. Duhet pak thellim politik, social, se çfarë ka sjell shoqërinë shqiptare në këtë fazë. Ja, dakord, patjetër, po kështu në vijat përgjithshme, ndoshta për një arsye shumë bazike për shkak të përqendrimit të popullatës në qendra të mëdha, mund të ishte që rezulton që Tirana, Durrësi apo qytetet e mëdha janë më të shumt në numër të rinj që japin këtë drejtim. Sigurisht që në këtë aspekt pastaj ka shumë për të analizuar se jo, duhet të shkojmë raporte. Për sa i përket numrit, patjetër që është më i lartë, por për sa i përket cilësisë pastaj. Për sa i përket, po edhe po përdorim termin cilësi, jemi pak se unë e konsideroj gjithë të rinë barabartë nga ky në këtë konvershtrim, por për sa i përket empatisë tash që është pjesa e mentalitetit që bën ndryshimin dhe përderisa ne po ecim në një sens global. Dhe me qënë se Tirana është metropol, nuk mund të themi që trinë e Tiranës janë dhe aq empatik. Këtë desha të kuptoj. Pasi në Tiranë konkurenca është më e madhe, qasja kapitaliste është më e lartë dhe këtu ecin më shumë edhe pse me pavetdije me atë sensin që njeriu për njeriu në shujk. Okej. Okay. Kështu që empatia është më evidente vërtet në zonat rurale dhe sa ato urbane. E mbritëm. Po mbase do lëm një takim tjetër për ta analizuar kështu edhe nga ana antropologjike dhe sociologjike këtë argument. Unë të falenderoj që ishe për sot në studio me ne. Faleminderit. Uroj që thirrja jote edhe sugjerimi ju të ketë mbritur tek ata të rinj, të ati target grupi, moshet paktën që ju mbuloni edhe ushtoft vullnetarizmi në vendin tonë, së mos tek moshat e reja.